Një hetim i ri inspektoriatit farmaceutik bashkë me policinë e Kosovës ka nisur në mars të këtij viti. Kompania që bëri furnizimet më të mëdha të oksigjenit të lëngshëm është denoncuar. Indox do sjell detaje ekskluzive nga ky hetim. Rrëfimet nga ata që përcollën nga fillimi procesin e furnizimit me oksigjen e alarmuan për të. Për afro 2 vite kishte pamja që ishte shfaqur rëndom në oborrin e ÇKUK-s, e madje edhe në kronika lajmësh. COVID-19 gjithandej. Shumë pacient të shtrirë brenda në këtë spital e spitale të tjera në Kosovë. Një pjesë jo e pak të tyre, postira shkishi nevojë edhe për oksigjen. Por, kush po furnizonte me oksigjen? Çfarë ishte cilësia e tij? Nga cili vend sillej e sa i kushtoi buxhetit të shtetit? Pse inspektoriati farmaceutik tash bashkë me policinë ka nisur një hetim? Kompania që ka pasur hisën kryesore për furnizim me oksigjen të lëngshëm të ŞSKUK-s është kompania Medical Group, pronë e biznesmenit Skënder Kutllovci, që është i autorizuar i kompanisë italiane Sol Spa Itali. Në mars të këtij viti kundër Sol, në inspektoriatin farmaceutik është deponuar një denoncim, dyshime për vetë validitetin e letrave të tij, gjë që paraprakisht është njoftuar Agjencia për Produkte Medicinale. Te organe shtetërore, denoncuesi thotë që Sol Spa Itali posedon marketing autorizimin pranë AKPM dhe ndërkohë ka regjistruar si variacion edhe pikën e Maqedoninë Veriore, nga ku bëhet importi oksigjenit medicinal në Kosovë. Sipas pretendimeve të denoncuesit, pika në Maqedoninë Veriore nuk posedon autorizim prodhimin nga institucionet e Maqedonisë për prodhim të oksigjenit medicinal. Denoncuesi përmend që kompania lokale e ndërlidhur me Sol Spa Itali, kompania TGS, në të gjitha ofertat për furnizim me oksigjen të institucioneve shëndetësore në Maqedoni, nuk aplikon me autorizim të vetë Maqedonisë, por me autorizim nga Bullgaria e Greqia. Denoncimi thellohet duke kontestuar edhe vetë regjistrimin e këtij variacioni të oksigjenit në Kosovë me një dokument të rregullatorit anglez të medicinës së kujdesit shëndetësor. Me këtë dokument të këtij institucioni anglez ishte regjistruar në Kosovë ky variacion i oksigjenit me të cilin u furnizuan spitalet, por denoncimi thotë se ai dokument nuk gjendet në bazën e të dhënave të po këtij institucioni. Madje e tillë është edhe përgjigja me emailet që rregullatori i kujdesit shëndetësor ka kthyer po për këtë dokument me të cilin AKPM-ja në Kosovë ka licencuar variacionin e oksigjenit që u soll nga Maqedonia e u përdor në Kosovë. Krejt këto dyshime i ka marrë në shqyrtim inspektoriati farmaceutik i Kosovës, nuk po merret vetëm to, e ka marrë me vete dhe policinë. Inspektoriati farmaceutik në bashkëpunim me policinë e Kosovës është duke kryer inspektime në të gjitha subjektet që operojnë me oksigjen medicinal. Në të gjitha subjektet ku janë takuar pa rregullsi janë marrë masa konform legjislacionit në fuqi. Për të gjetur atë është duke u njoftuar policia e Kosovës në vazhdimsi dhe Agjencia e Kosovës për Produkte dhe Pajisje Medicinale për procedurat e mëtutjeshme, thuhet në përgjigjen më shkrim të inspektoriatit për Indox. Në rastet ku janë gjetur pa rregullsi, jemi duke bashkëpunuar ngushtë me policinë e Kosovës për vazhdim të mëtutjeshëm të hetimeve, thuhet tutje në njoftim.